Dhe tani do të flasim për një tjetër çift. Ftoj për para jush, Albano Bogdo dhe Ygerta Sako. Albano si buri shtëpis do heratin tënde, po thuaj se asnjë arsye nuk vlen për të të prishur ty qetësinë. O, më mbarove me ato, e në të tashie. Mbarova, mbarova. Me ato fqesën me korin. Mbarova, mbarova. Me ato centrifugën, lavatiqën, mbarove me ato? Mbaroj dhe ajo. Sa më dhere min mu këtua, fillon këshu. Mbar. Mbaroj. Edhe indeva. Shmëndi, ma hoqë. A i mbarove punët, morva. I mbarova. A mund të ripak qëtësin shpiti me bëj PlayStation të lëshifa? Po, pa tjetër, pa tjetër, qëtësin. A i dita është rezja e shikimit. Është 220 gradë që shef syri një. Mos më dil këtej në 220 gradë, se dua të lëz FIFA. Ja, ja, ika ande, aman. Po të shofa, aman, të shof, të shof. Ika, ika, ika. Stop, aty. Dih më kësho. Ma e ta se po dja thërë. Aty e perfekt nuk të shof. Mos në vizme, mos fol, mos egzisto, mos jeto. Shi të shof të shi. Aty të ndjej frymë në qafa ande, mu largo ande. Mu largo të lutem të lot PlayStation. Që më gjeti, që më gjeti, që më gjeti. Këtu më shë? Jo. Shumë, dhe jam ande. Qetëso. Dhe mos kujto se së dua. Pa edhe unë të dua shpirë. Si e shka moralin e FIFA-s. Të kam thënë, do bëjt që të dua shti gjithë ditën. Këto 23 orë do los FIFA në ditë, mirët mija. Dakor, dakor. 23 orë të mija që i dua për vete. Qepa. Zoti mazak Kristo Qepana ia. Ygerta, je bashkëshorti Albanos, por ke më shumë cip në faqe se ai, sidomos në sy të njerëzve. Juli dhe Eliona, keni detyrime ndaj Albanos dhe Ygertës, shlyeni, por duhet të dini edhe vetë të fituar. Ra dera. Qa rami? Dera. Po mi qa mu t'im të pëse hapë? Po si më ka njerës, si s'u t'a hapë? Ma, më s'li nga përë. Qa t'ash mu? Qa ke? Bësi ku s'jemi në shpi, moj di. Si më s'jemi në shpi? Po mu se s'jemi në shpi? Ka njerës mas dere, si më t'a hapë dere. Po dhe s'kanë si të din që s'jemi në shpi. O, tani ka njerës. Qa e që e shpi, moj? Shtaj, a di këtu këtë. Edhe di që e në shpi sepse ke parku makinat poshtë. Dhe ke lënë dritat ndezur. E ku e di ti që si ke milion makinat e s'kemi ik me taksi? Sepse tani po dëgjoj sepse mu përgjigje, kështu që e di që e shpi. E ku e di ti s'kam lënë një voice recorder unë të përgjigjet njerëzve që thonë keni lënë makinat, keni ik me taksi? Sepse nuk je as i zgjuar, ti je debil, si mund ta bësh ti këtë? Po. Ua, wow, urdroni, urdroni, mirë se erdhe, si jeni mirë. Mirë si jeni. Jeni mirë se na erdhe. Albano, Juli me Elionë. Albano. Hajde, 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 hajde. Albano, si e Ullu, ullu, zini vënd. Si e unë? Falem dhe. Zini vënd, zini vënd, zini vënd, zini vënd. Pre, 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 kujdes more Albano, kujdes more Albano. Se mos ju bezdisëm? Jo, mor, jo, që adu na bezdisëm? Zemër, po të bëj këtë tani, po, hë, ullu. Mos kemi ardhur në moment të papërshtatshëm. Po jo, moj, ullu, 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 mirë, mirë. Në tre gjysmë të drekës është momentim i përshtatshëm për të ardhur për vizitë njerëzve. Apo jo, shpirt? Po, zemër. Ullu, ullu, ullu. Po si keni qenë njerë? Si keni qenë, mirë, mirë se na erdhën. Albano, mirë. Mirë, falem deri. Albano, mirë. Mirë, shkëlqyer, falem deri. Ygerta, mirë. Mirë, mirë. Ygerta, si jeti? Mirë, mirë, Julia. Albano, mirë. Mirë, mirë, falem deri. Mirë, falem deri. Ygerta, mirë. Ygerta, si jeti? Mirë, ma Julia, mirë. Mirë, është mirë. Mirë, Albano, thëllëpi. Mirë, qënga. E, këshu. Po si keni qënë, mirë, nga shpia, mirë, fëmija. Gjithë mirë, gjithë. Po, si ju nga shku punët? Mirë, falem deri, da, pushpi, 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 mi au zisi që se lesi moment.
Ti u bëj nga një kafe? Jo, më jo çka kafe, bleni mes dhe zgjoj. Po, lëre. Na e bëjmë me kushurisht se kemi kohë. Kemi kohë me zemër e pim një kafe. Po ne kemi pir kafen, po ta pim dhe. Po ta A varse më hove. Shiko, na bëj, na bëj atë kafe apo ndonjë kremuiski, apo ndonjë çe doni? Të dyja, të dyja. Po mirë, një kremuiski, po shiko. Mbushë me ato gotat e mëdha, ha? Po, po, po. Po edhe për mua. Po, po. Patjetër. O Albano, po si keni qenë, Albano? Mirë, dha faleminderit. Po, fëmijët mirë? Mirë, nuk mirë, na kanë vdekur. Tu thaft të goja, tu thaft të goja. Urdhro? Ishin poshtë kanë marrë duke luajtur. E i kemi mbajt nga një fije flokë dhe i klonuam në një klinikë amerikane, nuk janë ata. Mirë jemi gjithë, mirë faleminderit, punë, shtëpi, marrim rrogën e çmira, u zisi çështja, mos bëni më mohabet. Pini ato dhe haj. Më fal, urdhro, urdhro. Urdhro? Më fal, mos ju bezdisëm që erdhëm. Se po na duket sikur kemi ardhur në moment shumë të përshtatshëm. Kemi ardhur në momentin më të përshtatshëm të mundshëm për vizita, në 3 gjysmë të drekës. Jeni mirë, jeni rregull me tuaj. S'keni faj ju, nuk keni faj ju. Ha tani se nuk flitesh shumë me njerëzit, nuk flitesh shumë me njerëzit. Tani pak më sjellshëm, pak më sjellshëm. Ja kafen, të sjell dhe kremuiskin. Faleminderit. Hajt mirë se ju gjetëm. Mirë se ju gjetëm, për të mira ju ardhshim. Mirë se na erdhëm, se na erdhëm. Edhe pak sheqer ke imja se. Do e që sheqer, e? Po, jasë, jasë. Ma e të... Kremuiski blu? Ma e pak... Falim shpet, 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 shpet. Atër, ndoshta është momenti që... Gëzuar, zemër. Ne, gëzuar, gëzuar, zemër, gëzuar. Gëzuar, më shpirë, gëzuar. Juli ka ardhur momenti të regoni arsyen se pse keni ardhur. Faleminderit, shumë faleminderit. Atër, në që se... Ju po pyesni vetëm pse kemi ardhur sot, do më thëmë, pse erë... Po e pyesni mor ti? Ja. Sa që po nga thotë, bo më pyete se s'digje. Atire, para se t'ju them gëzuar, njerë mirë si u gjetëm. Gëzuar mirë se na erë. Njerë mirë si u gjetëm, mirë si zemër, gëzuar. Gëzuar. E... Ta shi pse kemi ardhur ne? Ta shi pse kemi ardhur ne? Po pse, pra pse, pse, pse? Kjo, burri im pas kaq shumë kohësh filloi punë. Ora plasi trapi, nuk intereson ashtu. Pini apo dashi dhe ikni, hajt, hajt, hajt. Nuk më intereson fare. Nam, le nam. Po mirë shumë, nuk më intereson. Po nuk e njoh më kush është. Po kush? Jo, goca tezes dhe burri gocës të Eliona. Goca tezes tënde. Po. Çfarë hyn këtu? Çfarë? Çfarë hyn shtëpia ime? FIFA ime dhe kremi në uiki të tu. Do vinë kushërin të tu. Edhe njërë, ju lutëm, mos u shqetësohu, Gerta, se e shof që kemi ardhur në një... Moment të papërshtat. Por ama, desha të thosha një gjë, unë kam filluar punë, kam marrë atë rogën e parë, dhe me që se mora rogën e parë, me ndova t'ju, Silja Borgjin që nga dhatë para të sa muajve. Më në fund, ja, të faleminderit kushurin shumë. Na u gjendët në një ditë vështirë dhe ne e solëm me një herë. Ju falenderoj shumë që na i gjithë. Na keni se lekdo. Po. Ku janë? I ka nxirri, Leona. Po, zemë. Na ka nxirë borxhin që kemi dhe ne. 300.000 lek vjetra që na dhe dhe faleminderit shumë. Na e gjendu në të vështirë, kushurir. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, ja. Ja. Në qo sa shumë numrojni sërse vap. Ja, ja, nuk ka problem. A ti numrojnë? Më falë një sekundë. Që ke, mo, Albano? Se më qënë ka gjithë rogë atë. Qa keni si, qa borgjit dhe një? Êshtë 300.000 lek që jo kemi siel, sepse... Mi pa ti dhenë mua, i Gerta, para e sa mua. Edhe në Elionë se kishte e një halë problem, shqetsime dhe... Pa ka e më banë më për e 6 muesh. Të thash që i këdhash 300.000 lek dhe më dhe mirë bëre. A mos bëjkë shu tani. Ma të rgo dhe një shpise nuk mbaj më. Para 6 muajsh i dhash Elionës 300.000 lek. Dhe të thash, edhe më the mirë bëre. Të thash mirë bëre. Dhe nëmë se i sovën edhe të si bënë. Ju faleminderit shumë. Mi dha. Zemër, hajde më ndihmo pak tu se ku kam lënë këtë. Ja, ja. Kremin e sëmrave më ndihmo. Hajde tu se po. Erdha. Se më dhëmi sëmra dua kremin. Ku është? Erdha. Çke? Çke? Po s'qarohet. Ju ke dhënë 300.000 lek atyre rëmbythjeve nga lekët tona? Urdhëro? Jo, po nga lekët e komshiu, po nga lekët tona i tash. Po pse? Po kishin hallë dhe ti si bën, e kam gotë steze. Tani, po ti thosht e teze, që ti thosht? Më plasik mua nga tezja jote, moj. Mo me mërë veshe të vdesin, mo bleci fis, nuk me lëvi qërpiku.
pikshu. Po nuk ke faj ti. Po sollen, mo sollen. Nuk ke faj ti, nuk ke ka faj ju. Që të mora nga rrezat e Tiranës se të sollen me Maliaj të Branjeri. Po s'ke faj ti. Rregull. Procedojmë. Po gjithmonë më zemë ftuar, hajde. Hajde shpirt, hajde, hajde. Albano, unë doja të falenderoja si familje që... Mos e vrit më ndjenë. Skajgjë, skajgjë, skajgjë. Shumë falenderoj. Na keni falenderuar, na keni kemi 2 muaj që rrim pa drita, dhe ai 300.000 lekë që mund na kishë shërbyer, paguanim dritat. Po, hë tani se njerëzit po. Po, kalua ti u mirë. Po. Kjo është e rëndësishme. A zemër, a zemër. Mos më prek me dorë. Tashti, ne kemi sjellë këto. Albano po. I ke sjellë? Po. Nuk ka problem të mbaj kur ti kesh. Jo, më. Okej, faleminderit. Jo, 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 se kemi drita pa paguar. Kemi drita pa paguar, të lutem. Ashtu. Tash se a di si është mohabeti? Po. Unisëm nga shtëpia dhe pa ngrënë me idenë që do vim këtu. Po, më rafto. Pika. Do rrim të kohurira do. Moj po. Ja, ja, të bëj. Tash shumë stop, stop, një sekondë. Ç'kemo Albano? Borxhin e stollut, kafe pit, kremë whisky pit. Miru, pafshim se është drejtë. Tani se zonë, me tani të ulemi të shtrohemi, hajde, hajde. Jo, jo, ka, mos hani, mos hani, gjo vllaj, lese ne do shtrihemi. Keni ardhur. Po jo, mos e kemi, kemi gjëra për të ngrënë. Po kemi asnjë gjë për të. Po ku kemi, mos e kemi pasticë pa ngrënë, more. Po ti jo, unë kemi byrek mo që solli mamaja. Byrek, byrek, më zemra frugan. Byrek, por byrek. Pas ke byrek, ë? Hajde gëzuar. Po more. Që solli mamaja ime? Po, apo zgatuan e çaj. Apo stangra lakronin mamas, mbaj mend. Albano, po nuk do ta dish ku kanë filluar punë? Jo. Skaq. Si pa qef dukesh. Urdhro? Si pa qef. Ne ti si pa qef dukesh. Po jo mund. Ne s'kemi më asnjë borxh tashmë në jetë. Po ne jemi çliruar, ne erdhëm për qef. Oh, erdhi direkt. E di si gatuan, e çan. Është shumë shumë bukur. Më zemra po. Do dhe ti zemra? Po, merre këtë. Pa drek jemi. Po si s'do ajo, me çaj ka vënë gjithë ato bagazhe do. Haj çikse. Ha mores. Na si çikuj. Po. Mos mos doni ndonjë birrë, ndonjë. Ja birrë, ku ta gjesh birrën? Ku ta gjesh birrën? Po ku do e gjesh moj, s'kam gjë. Po, ore mfal ju e u bëf mirë birra e ju tre birrë, po nuk kemi birrë. I gjerta. Po kemi, mo kemi. Urdhëroj. Nuk kemi birrë. Kemi lëng. Kemi lëng, ë? Po. O zemë, mbiqë që të mërë. Natur proj, natur proj. Natur proj, natur proj. Ku po shkon me ju Gerta? Po në market pra ti marë. No, nësi një lëngë, nësi në ujë. Po, pa tjetër. Bëj gjitha ti. Pa tjetër, pa ja, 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 erda, erda, erda. E qaka vjera. Apo është mami? Mami Albano s'ka për këta? Po. E qaka mami. Si gatuan. E pas e mamin specialiste. Faleminderit. O lali mbiçi se. Ha zemër, ha. Të bëra me byre. A po e shijon si skenën? Ha? Po e shijon si skenën? Na i gëzuan. Po shijon kështu që je zoti i madh i gjithë përfuqishëm i universit edhe tall trapin me ne mortal të thjesht. Ha? Unë sa të luaj PlayStation më solle këta që më paskan marrë dhe lekë me gjithë. Po çfarë ka të ndorë burri do? Pse kokën kur flasin njerëz lutem? Çfarë ka lef PlayStationi? Apo luan PlayStation, po luan FIFA për vete, mua më ke lënë këtu, ë? Bravo. Ma e mend po zvotova për djallin, zgjedhjet e ardhshme. A më kushurir si të kam, si të kam. Lumshin. Jemi fis i mirë. Jemi fis i mirë, jemi fis i mirë. E Lum Albano. Po se pranoj, Lum Albano që të kam. A un bëte do të bjerë vllaj. Ha tani si do pak mirë vetë, ha ashtu. Oh. Pse zangrë zemër, mos e lesë gjuna. A doni dhe një ëmbëlsirë të mirë? Sa po e thoja, sa doja ti thoja, mos ka bërë një ëmbëlsirë. Kemi një kek. Qa ëmbëlsirë, po s'ka bërë ëmbëlsirë, nuk ka ëmbëlsirë. Po e bleva unë dje. Një kek, po, me shërbete? Jo, nuk është me shërbete. Ska gjo, si e disi është 32.000 lekë kam blerë. I pa pa, ja t'ju asil tani. Ua, po në... Ua, është një mrekulli harrova, harrova, harrova. A e le për fëmijët, për nesër kekun. Po ka edhe për fëmijët si bën dhe ti kur nadzë. Po para më sikur... Albano, do hash në i gjoti e vaj? Jo, e rap, kam grën, kam grën. Se mërë... Hajë qikna. Se mërë, marim një gjëme vetë nga këta. O, i gjeta, ku t'ikim, na i paketo këtë të lutem. Po pra, po. Na i paketo se kemi qenë në shpi. Po, po. Keni qenë, me qaj bleve, me lek borgë? Dhe gjo, e di u kujtova, u kujtova kam dhe pak mishë qingjë që kanë gjenu nga drena. Me vete, si thone. Kujtë dhe mishin e qingjit, moj.
po, pse jo? Po ku e gjete moj? Sa i mirë ishte më. Po e kishim nga dreka, pra tani mos bëj kështu. E kishim nga dreka? Po mund ta hap për darkë, ngroj mikrovalë an prap. Me fisin ti merresh kështu se do vifi si jot. Fisin ti ku e ke moj zoti mi? E hoqëm darkën zemër. O zemër. E hoqëm darkën, e? Kujt laj durët. Rrofsh. Ja, ku e keni dhe mishin e qinjit, a merë një vete, ja dhe pakete, disi është speciale. Në kurseve, në kurseve. E të thashtë dhe në mbaj për drekë, të thashtë dhe në mbaj për drekë, të lëna jo. E hajde, Albano. Ky keku që ka shumë i mirë, Albano. Shumë i mirë speciale. Mirë se ju gjetëm, mirë se na erdhët, mirë se na erdhët. Për gjysëm e shpirtë. Hajde, ma Albano, hajde. Na unë bytë kushëriri. Hajde bërë. Gjuaj e po pak, mëse na unë bytë. Dëshik. Po natur proj, natur praj. Sa i mirë, sa i mirë. Ja i mirë, so. Shumë të lumë shënduar. Dikush për në malkon. Kush i malkon juve, ju lumë të goja, ishala. O zemra, ka një gjotë dhe dhamë të tonë? Edhe, po nga tezja si janë... Ke celular t'je, Leona? Jo, s'kam celular. S'ke celular? Thash mos duhet bërë me bleri online. O, mi që nga kujtoj, kape maj, kape cëllarin atë. Dere, bisha ka moro, tratë. Ku e ke... Se se kemi sot me vete, keni një cëllar bërë bërë bërë? Jo, jo, se... A, më duhet për nesë. E kam par bateri. Na i thuj kodin e kartës Albanos dhe e blejmë ne ku shkem shpi. Po, më se ditin e të kalemajve është, 23-20. Qeci! Qke mure? Qeci se tregoj unë qkam. Tashit, qa morët fillim? Kafe, e? Kafe, po. Po që po bënë? Kremu iski? Kremu iski gotë madhe. Po që po logaritë? Lënë, tavkosi, mishqenjë bio, kek, krem, byrek. Këte po deshe jo akthejtë. Krediti. Funa tërë prajnë. Po që bënë më, që bënë më? Do pini edhe një këshu digestiv, në i sorbeto me gjithë. Na bëj një unikum. Të bëj vlaj, një unikum, ja i sekund. E po shëqyrë, shëmë bërë e pak e sjellë, shëmë shëqyrë, shëqyrë. Po, qaj kem. Jo, shëse, e lek të mishin e qingjit, unë, s'ka problem. E këthejmë, e këthejmë. E këthejmë, se s'kemi qenë, s'kemi qenë. Nuk është sënat... E di që mbëlqenë, e di që mbëlqenë. Që ju kam ditur gjithë jetën budalejnë, po në fakt jeni shumë të mëndëshur. E solët të 300 që unë zdia gjë, që au këshim dhenë, na i solët, na zgjua të shpresa që morëm lek, edhe janë zorët fundin, do me thënë këshu, do me thënë, e? Kujdes të keqe, mos e vërë aty. Nuk ka kujdes, ti, me që e do shumë fisin tëndë, do të qoesh, bashkë me atë burin e kushëririz, ullu aty ti, ti këtej ti, do të qoesh, dhe do ikësh, do dini dy ashtë. Nërsa ti... Ku të ike ma? Dorish këtu... E këtheva mishin e qëngjit. Ti dorish do shlyesh mishin e qëngjit. Me kjeri... Qa e këtheva? E këtheva unë? Qa e këtheva? Qa më dini ashtë dy nga shpia? Më dini ashtë dy nga shpia shpejt? Pu, pu, pu... Fisi pjerdhur! Miru pafsh, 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 pafsh. Mos më stilë më kësu deficientës në shpi, të lutem shumë. Hygerta! Qke? Hygerta! Do lësh fëmijët jetim. Bisjan dhe Cupi keni ardhur për vizit qefi. Mi ishtë të që nga tavullia shpejt. Ha dhe se bjurek e ketë mëngre. Miri, ishtë të dollos pifa. Fu, kur nas me Maliaj. Falem derit, zot. Mund të luaj fifa të shi? Mund të marrën këto ndërko? Ikë më dil nga rezja shikimi, që shtash fillim. Ikë. Nuk jemi në shpithoj, më caro. A ta ne, kushe di kushe është? Oh, si, e një!
Gjera dhe zotrim ishte u Gerta Sako i trasin të gjitha aktorët të sken. Dhe tani jemi gati për këngën e fundit, le të këndojmë gjithë së bashku. Atëre, i dashur publik, i mos u mblidhni këtu se s'ka akoma momenti fotove, xhaxhi. Më vonë, mbas shfaqjes. Ç'është e vërteta, mbas gjithë këtyre viteve, viteve që kemi bërë këngë politikane për lloj-lloj gjërash, diskutova me Julin, me Visianin, me Egin, diskutova vetëm me Julin, sa tjerë sa shkot. Dhe dolëm në përfundimin, që historia shqiptare dhe shqiptarët nuk i kanë vlerësuar sa duhet figurat e tyre historike. Për shembull Skënderbeun, Ali Pashën, nuk e di sa tjerë do përmendim Ismail Qemalin. Kështu që vendosëm të bëjmë, të krijojmë diçka origjinale nga hiçi, këngë për këto personazhe. Dhe sot me Gjergjave Parkin vendosëm ta bëjmë për Ali Pashën, e zgjodha unë me qishë nga jugu. Besoj që janë personazhe që vërtet kanë bërë diferencën në historinë shqiptare, që janë bashkuar të janë përpjekur të bashkojnë Shqipërinë. U mërzitët e? Jo, vjen ke, po mërzitët ikni, s'ka problem. Sot është kënga Ali Pashës, do me thënë, kemi bërë një krim original, inovacion, shpresojmë të ju pëlqej. Do mundohemi me Ajsan Alion, krim të aria unë, të bëjmë diçka të re për Ali Pashën. Gati? Gati? Live? Gati. Kemi live? Po gati, more, gati, o gatofsh. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë. Dështrin Ali Pasha, more, o pasha të shtrinë. Kjo ishte pjesa që ka krijuar Juli, tash fillon kënga. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë. Dështrin Ali Pasha, more, o pasha të shtrinë. Kjo ishte Zubi, tani Visjani. Koka në Stambolë, more, e trupi në janinë. Tani pjesë e Lionës. Ne por ti ma hejës, a ola nia, se dy të pa mi si je. Zonja dhe zotrin, ishte apartamenti Dyslë nga unë deri natën e mirë dhe i takoni sërish që të martën e artme gjithmonë në apartamentin Dyslë. Falinderit.